Kjo video e një darke në Dubai, në një kokur vendi po të një situatë të vështirë me përmbytjet, i ka kushtuar shtrejnë qeverisë rama në opinionin publik. Në të shien ministrat Ahmetaj dhe Baluku, në mgretari bashkisë të tiranës Mazniku dhe disa zyrtarë të tjerë të lartë dhe si për marës, duke u shërbyer në një përjë restoranteve më luksoz në botë, i famëshën për nusretin që hetë krip, biftekun për jari dhe të shmimet të jetë të A është kjo një shembol një ndishmërije të ullet publike, kur qeveria bën qef, ndërsta populli për me disa kriza një kosisht? Nëse ne nuk do kishim video e vetë restorantit, ne nuk do, do të kuptonim që delegacioni shqiptar ka qenë i pranishëm aty. Por ne pamë që delegacioni shqiptar hyri online për të reguar që po merë masa për, për mbytën në Shqipëri, duke të reguar që është kryt punve në Shqipëri, këndërko që ishë në Dubai. Por më problematike është kjo përgjigje, që kërëministri i bën një komentuesi në Facebook në lidhe me Darkën. Informohu që të mos flasësh shë mbrapsht, sepse asë nuk kanë shkuar për qejf, pasi nuk kanë shpenzuar asë gjënga taksa dhe tua në këtë rast, pasi të gjitha shpenzimet janë buluar nga pala mikë pritëse, që është një nërë grupet më të më dhatë botës e interesuar për të investuar në Shqipëri. Amerikanë ka një shpreje, e cila në politikë është të melore, kur nuk ka drek falas, gjithmonë a i që paguan ka një interes. Dhe rastin konkret shqiptar duhet ta din, kush është interesi. Delegacioni shqiptar sa herë që shkojnë në këto vende gjithmonë marrin dhurata financiare jashtëzakonisht shtreta. Së tyti përfitime të tjera që lidhen edhe në raport me firma që do sjell kompania tjetër, sepse ajo do jetë negociatore dhe së drejti detyrimi i shtetit shqiptar çfarë po ndodh me pasurinë tonë publike që do jepet, si është bër marrëveshja dhe bisedimet dhe ku janë të shënuara negociatat. Ku do mundemi ne si shoqëri civile, si media, si institucionet të bëjmë verifikimet? Legislacioni shqiptar shprej e qarë që një rastit t'il është shkelje e dyfisht, si për konfliktin të resi, ashtu edhe për durata që te i kalojnë vlerën e lejuar. Rëthana e ekspozuar në rjetet sociale ku delegacioni qeveritar shqiptar konsumon vafte super të shtrejnta të ofruara nga kompanija e cila presupëzohet jetë kliente e qeverisë shqiptare, konsumon konfliktin e interesit. Jemi uh, në rethanën kur një pjatë e vetme bifteku shkon dy fish apo tre fish më shumë se sa norma ligjore lejuar në Republikën e Shqipëriz. Ekspertët shprejnë se në vendin tonë mungon të rësisht kultura për të raportuar konfliktet e interesit. Si pas ligjit, kjo dhurat nuk duhet të pranohi dhe mbulimi shpenzimeve duhet së paku deklaruar zyrtarisht. Shumit se deklarime janë kur janë ftuar nga pala amerikane për të treguar opinionin që na ka ftuar pala amerikane dhe na ka paguar shpenzimet. Asnjëherë nuk ka deklarime për mira e mira ftesa, dhurata ose po themi adete pushimi nga ato që po quajnë tyun orientale që vënë politikan ta dhe kjo tregon që distanca midis asaj çfarë është shkruar dhe përcakton ligjet dhe asaj çfarë bëjnë deputetët është jashtëzakonisht e thellë. Çfarë do kishte ndodhur? Fjala vjen meqenëse na pëlqen të krahasojmë me Gjermaninë të shikonim kancelarin Merkel me stafin e vetë, me bashkëshortët për katës, të vini në Dubai dhe të darkonin në një mënyrë të tjilë, pa diskutim që do të ishin përbal një skandali në Gjermani. Me gjitha dhe në Shqipërin, do shtë akto gjera nuk bëjmë për shtypja dhe ne duhet mësojmë me këtë shien e pamunësis për të për në rastit të tjilë.